një ukrainase që flet shqip dhe ushtron kurse në gjuhën shqipe. Kjo është Lena Salashna. Nuk ishte lufta në Ukrainë që detyroja të largohej nga vendi i saj, por dëshira për të eksploruar një vend të bukur dhe me tradita si Shqipëria. Unë jetoj këtu sepse Shqipëria është shtëpia ime tani, edhe në fakt ndihem më shumë në shtëpi në Shqipëri se sa në Ukrainë. Kam 6 vite që jetoj në Shqipëri, 6 vite me shkëputje, se herë e parë kur erdhe në Shqipëri ishte në 2018 për punë, punova në një agjenci turistike. Para se të vije, në Shqipëri nuk dija asë një fjallë në Shqip, asë po, asë gje. Po, leksione individuale, po, për të huaj. Fillova të japë mësime Shqipës një vit më parë, me përqenë. Me gjdo student që kam, unë bëhem me konfident. Duke u dhëtuar, ajo ka ndarë pjesës e fantastike të rrugëtimit të saj në një blog të quajtur Lena in Albania. Ndërkohë që duke punuar si blogere, ajo është integruar mjaft mirë me njerëzit vendas. E krijova blogun 2 vite më parë, edhe në fillim postova vetëm video fani për shqiptarët, për Shqipërinë, për traditat. Edhe normal që ndryshohem edhe unë, edhe nuk është se... Tani postoj më shumë video për udhëtimet. Së fundi me 24 vjeçaria ukrainase, shprehet se do të donte të investonte dhe të jetonte në Vlorë, duke e parë qytetin bregdetar si një nga qytetet me më shumë mundësi për të ardhmen. Në përgjithësi nuk është lehtë të jetosh vetëm në një vend të huaj, edhe unë këtu vetëm jam, nuk kam asnjë pjesë të familjes, edhe kjo është një sfidë që të bën edhe më të fortë. Unë mendoj që Vlora ka shumë potencial, sepse është një vend i mrekullueshëm. Përgjatë sezonin 2023, të paktën 35% e turistëve që kanë vizituar Vlorën ishin ukrainas, dhe kjo përqindje mbetet në rritje përgjatë këtij viti, ndërkohë që një pjesë e mirë e tyre, ashtu si italianët, janë kthyer në rezidencë.